që do duhet të dërgohet në gjykatë kushtetuese. Mendoj që do të ishte ndrysh teksti, përderisa të gjitha marrëveshjet ndërkombëtare që bëhen në traditën e diplomacisë në këto 200-300 vite të fundit, e kanë një dilemë, dhe dilema është që mund të mi vëdosin mbi sistemin politik, mbi sistemin juridik, po ju mbetët kolegëve në gjykatë kushtetuese që ta sharojnë një gjëtë të tilë, dhe imbetët Zotit Kurti, a ditë kur ta miraton në qeveri, ku të merë përgjithsi prënësi politike, që po ashtu politikisht merë qëndrim për një temë tem të tilë. Unë po thamë këtë se kur edhe është debatuar për marveshën e Bruxellit, unë si në kryetari kuvendit kam qenë në favor të asaj që të i dërgohet kuvendit të Kosovës, që të debatojmë, që të shohmi relevancën e një dokumenti tila duhet të miratohet apo nuk duhet të miratohet në kuvend të Kosovës, dhe që deputetet a thojnë fjallën e tyne. Zoti Kurti ka pranuar që të zotohet gojarisht dhe kjo situata. Zoti Hoxha, pritni që shkon shpejt nga qeveria tek gjykata kushtetuese ky dokument, apo mendoni që pa një proces të ri zgjedhor ky proces nuk do të ndodhë? Nuk kam ndonjë ide, do të thotë, nuk e di se si janë zhvillimet e fundit, çfarë unë... Ju keni edhe raporte, keni të krijuar sigurisht edhe me postet që keni pasur, pra edhe nga komunikimi me zyrtarët e ndryshëm ndërkombëtar, pra cili është disponimi ndërkombëtar, pra që kjo qeveri me patjetër ose urgjentisht ta çojë drejt gjykatës kushtetuese këtë dokument, apo me ndoni se një farë mënyre kjo qeveri nuk do të dërzohet nga ajo që thotë pra se kuajt nuk mund të shkojnë para qeras? Qfar është duke ndohë këtu, do duhet të kuptojmë ma thjeshtë edhe ma në thelbë. Unë mendoj që antarësimi Kosovës në Këshillin të Evropës nuk do duhet të kurzohej me kushtë të shtesë. Me që ne asnjëherë nuk kemi pranuar në organizatat e ndryshme ndërkombëtare, duke i ndërlidhë ato produkte politike, ato tema, ato çështje të cilat dalin nga dialogu Kosovë-Serbi, që ne të antrasomi në ndonjë organizatë ndërkombëtare. Për herë të parë, po ndodhë një gjë që qeveria e Republikës e Kosovës po kurzohet me çështje që dalin nga dialogu, që realisht të përmbyllë procesi antrasimit të Kosovës në Këshill të Evropës. Për më shumë, Zonja Osmani, Zoti Kurti dhe Zoti Konjusa kanë dërgu një letër në Këshill të Evropës të Dora Bukajanis me një listë të gjatë të kërkesave, e cila letër në fakt këtë ato pyetje të para që i patët i hedhë poshtë, se aty flitet edhe për përmbajtje për dërgimin e policisë në veri të vendit, edhe për zotimin sa i takon regjistrimit të pronave të manastirit të Çanit, edhe për zbatimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, edhe për një Kosovë multietnike. Do të thotë kaq se çfarë ka ndodhur në këto dy vite të fundit, nëse ju shihni listën e çështjeve për të cilat zotohet, për të cilën zotohen të tre liderët, në fakt si zotim që Kosova duhet të përmbyllë procesin antarësimit të saj në Këshill të Evropës. Dhe në bindje time të plot, Kosova ka plotësuar ka herët të gjitha kërkesat, të gjitha kriteret në raport me antarësimin e saj në Këshill të Evropës. Por duke që ka një politik të re të kurzimit, unë nuk di se cila është serioziteti i kërkesave të partnerëve tanë, por një gjë di që pa Francën, pa Gjermaninë dhe pa Britaninë e Madhe, Kosova nuk mund të antarësohet në Këshillin e Evropës, se këto shtete nuk folin vetëm në emën të votës e tyre individuale, po flasin në emën të një grupit shteteve, të cilat janë shtete që orientojnë politikën e jashtme në këtë vend. Zotë Hoxha, ju duhet ta trajtoj pak në përgjigjen që ju dhatë edhe çështjen e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Pra ju e patë si një dokument shumë të keq në raport me zotimin e vitit 2013 dhe 2015. Dhe duke e parë si të tillë